Shikues të nderuar, ja ku takohemi sërish bashk me emisionin tuaj tashmë të preferuar. U bën disa episoda, disa emisione dhe jemi shumë të kënaqur nga gjithë ajo përkrahja juaj dhe shikueshmëria që kemi marrë. Më besoni, na jep një shtytje më shumë për të vazhduar dhe për të punuar më shumë. Gjithsesi, si gjithmonë në këndin e kuzhinës, në emisionin special të Ramazanit, së bashku jam me mjeshtrin e kuzhinës, kuzhinierin tuaj shumë të preferuar. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje shikuesve tanë të nderuar. U bën disa ditë falë Zotit Ramazan dhe i shpresojmë deri në fund me lehtësi, me shëndet plot edhe me zemrën plot për gjithë familjet shqiptare. Deri tani kemi marrë shumë një feedback të mi këshu, po më mirë po flasim shqip, kemi marrë shumë për krahje, shumë fjalë të mira, për recetat e leta, mënyrën, ka pëlqyer njerëzve mënyra e përshtatjes të dy kolegëve. Kjo na bën akoma më mirë të ndihemi, të vazhdojmë punojmë. Por kurioziteti është se sot çfarë do ju sjellim zonjave, çfarë sije, çfarë recete? Sot do ta bëjmë një fileta pule, nuk kemi po. Do ta bëjmë një recetë me fileta pule. E ka emrin, çdo recetë ka edhe emrin e vet. Kjo është Kings mbretërore. Emri shumë të madh. Po ka edhe histori, si ka ardhur deri te ajo. Është një recetë amerikane. Kings. Asi, rrjet zanafillën e ka në periferi New Yorkut, si mbas gojdonave, sa është e vërtet, ka disa gojdona, po kjo është më e besushme. Ne edhe do të punojmë edhe do të asim. Po, edhe një lugën. Ashtu, pra, do me thonë pak gjatë president, shkojmë pak vaj ulliri vitaminkës, e hudhim tofë, që këtu qa kemi, e të më tja ndari, brullin kësaj ka dalë e letë në piqet, kemi këpurdha, kemi një dy speca, një të kuqe, një të barë, besa, them gjithmonë ju shku pjanët keni fat e keni besën për dalin për një edhe ne kemi do kasapët mirë në me thonë 4 topa filet sot do kalim me 4, se zakonisht me 6 kemi shkuar dheri tash mirë këto janë trasha nuk janë të premi me qëllimi dash pa pre do me thonë fillim ishti mari masi filetat e pulës do t'i presim zonja të din si për gulashtën për herë, në kocka. Pa, formë kubike një më shumë një përdori. Ashtu, mund si ti thush, thuj, kur jemi të kjo, si që e përmenda, është një restoran në periferit New Yorkut, Brighton Beach, e ka e mi. Tash, nuk kam qenë, nuk e di, ka qenë një restoran me renome. Të shkojnë njërës më si elitë. Ka një thotë, rësë vend ku shkojshin njërësit të shihin edhe të shohin. E, dhe, legenda thotë se ka pas një kuzhinjer, një dik i thotë, pronari i thotë, me që këto recetat më u bëm pak si të mërzichme, krejt njëtë, këj ka pas rasisht do fileta pule edhe të taj do t'a bëj nisën të eksperimentohet në fund vjen e bon që këtë që do t'a bëjmë ne sot i pëlqen pronarit edhe pronares zakonisht pronaret vendosim ma tepër në për restorane ato e kanë fjallën e fundit nuk dyshujmë në nëshqien e zonjave. Edhe, ashtu e venë me një gojdon tjetër, kinse, dikush. Ka pas një kalë për para, ka pas të të garimet e kuajve. Edhe sot e kësaj dit e ka, ja ka vu e ka përgëzu, e ka përgëzu në realitet me emrin King, e me një ndeshje fiton. Edhe për hirë, e ka qeras kreta, ma thot, do të bëjt një menu. Pak ma speciale edhe kuzhinjeri e bon, po përsëri tema jo e para është pak ma bince për mu, më e pranua. Ja të nderuar shikues, afërsisht një kilogram e 200 mund këtë
fileta pule. Lugën, ndërkohë. Nuk i hodhim që këtu në tafë, e kemi një vokë tafë. Qëta ta, dhe më thënë, i bëjmë fillim si fërges. A, shtu i fërgoj? Dakor. Më ndaj do të bëjmë edhe një bechamel sos. E kjo recet i bje nuk ka të hyje fare në furë, jo, nga gjitha të tjera. Jo, pa furë, se unë su krejt me furë, ta është bëjt diçka që, që nuk do të hyje në furë. Dakor. Që kështu, pas kësaj do të alon pak qe që kjo letasijet në fërgohet, ta shërbëjmë. Këto do t'i heki monësh. Kërpurdat, i marim kërpurdat, kësaj radhe nuk do t'i pres, asuj nuk do t'i lom tanë, po do t'i presim, po jo edhe aq hol. Do me thonë shif. Ju zonja mundeni edhe në katër t'i ndani, nuk është problem se si do duke si kryesore pjesë edhe asish, ja shif. Që që kështu. Këto matë voglat mundet edhe në dyshë. Një nxara nga frigoriferi i mba, jam shumë i kujdeshëm përsa u përket kërpurdave, edhe këto, veçanërshë këto të freskat kanë afat skadimi, një javë duhet t'i shfrytëzoni, ose në basë një javë, lirish mund t'i hudni, se sa t'i, ma mirë është t'i hudni, se sa t'i konsumoni. Kërpurdat një do të thotë duhet t'i esh pak shumë ekspert në dalimin ja, gjatë. Ja, ja, e kam kjallë... Nuk ekspert, po... Zakonisht, jo. Njëmi herë kam potencu, duhet miret në përmarkete, ato jonë. E po këtë, e ato, po ne... Për ato që mbledhin. E, por kjo është puna. Tash, është problem, është problem për ato, unë asë një herë s'kisha asi. E kam potencu disa, në botë egzistojnë, afer 10.000 loje këpurdash. Vetëm 70. Janë të konsumohen. Janë që konsumohen, tjerat janë krejtë helmuse. Tash, po shife këtë. Sa është. Ai disproporcion mes atyneve që konsumohen dhe asë e por raporti është. Por këtë doja të the, do më thonë, ne dëgjojmë shpesh, të është flasim, jemi gjithmonë spontant, merremi me realitetin. Ka helmimi, edhe helmimi është tepër i rrezikshëm. I rrezikshëm, helmimi i kërpudhave, po kjo. Gjithmonë, mami edhe lirë janë tash në përmarkete, ashtu që nuk ja vlenë, po dikush që e ka hobi. Eh, ka një asi, fjalë filozofike, të plestujnë, do t'i hash ato këpurdat ku ndalen mizat. Do me thonë ajo pas ka qenë, asë i mizat i hetoj kanë. Cilet janë, cilet jo helmuse. Do me thonë të ato që janë helmuse nuk ndalen nuk edhe mizat. Po, po, i lansh, pak i shohish që t'bindesh. E tash sa është e vërtet, mos e marim diken në qafë me mizat, po njëna ndërë. Unë të thëtë kemi një kuzhinier edhe orator i kaluar, që do të thëtë mund edhe profesionin e gazetarve, gjithsesi pjesa e kërmledhjes të kërpudhave është shumë diskutabile për deri sa gati çdo vit, dëgjojmë se shumë shqiptarë, dhe më thëmë familje shqiptare, sidomos që jetojnë në për zonat rurale, dalin familjarisht i mbledhin, njihen si sigurt për deri sa e kam bërë tashme një tradit disa vjetore që i mbledhin din të adalojnë, për për fat keq ka ndodhur edhe hataja, dhe më thëmë familje, sidomos një rast në qytetin e Tetovës, po, nëse po, zgaboj, ishte një familje ton, që u helmua që familja edhe shkuan gati 3-4 viktima brenda një familje. Më thënë, këtë donim të thonë ne, përderi sa është një format televiziv që sjellë Receta, është emision familjar, është shumë e preferuar i dashur nga ju, tek e fundit është shumë e bukur të bësh edhe atë pjesën tjetë emision informativ. Në më thënë, sjellë është sa më shumë informacione të cilat janë të vyshme dhe të rëndësishme. Tani këtë pjesa e kuzhinës, unë dalim të kërpudha. Shumë e shëndechme, vetë që e kam lexuar dhe jam një adhuruese e jashtëzakonshme, sidomos është për dëgjimin. Dhe më thënë, sa e bukur ishte një artikull që thoshte të Zoti i Madh i ka krijuar edhe perimet edhe frutat në format e organeve tona të trupit. Edhe vërtet, nëse e merr një kërpudh interesante, shiko, në formën e veshit dëgjimit. Edhe kërpudha është një ndër medikamentet natyrore për problemet me dëgjimin dhe veshin. Gjithsesi, ne vazhdojmë me recetën. Ashtu pra. Tash do t'a lëm, këtë do t'i kryposim, do t'i lëm
qetë dhe pasi, kohë kemi. Nuk është në një recetë që zgjatë shumë për pregaditjen, për atë shkak, një ta përzim që këtë. Të të ndimë ju. Do të thotë, zakonisht, kuzhinieri jonë tashmë e keni vënë re, se zgjedhë recetat që janë shumë të lehta në gatim, dhe mbi gjitha, si staf televiziv, edhe në sezonet e kaluara të këtij emisioni, janë përzgjedhur të tilla receta që të gjitha produktet që përdoren janë shumë të arritshme nga gjitha, nga shumica e familjeve shqiptare. Ta përshpejtojmë procesin me asi, edhe avulli, edhe nuk i lëmë ato vlerat nutritive dalin jashtë. Është një specialitet i ngjashëm me asi stroganoff, beef stroganoff, e cila përpara është bërë me mishviti, tash e bëjnë kuzhinierët edhe me asi filet apule. Kjo është thuj se i ngjashëm me atë stroganoff. Në ndërkohë pak të regojmë pak më të kujdesëm kështu se kuzhinieri si ne anvise të cilat punojmë zakonisht gjatë periudhës gatimit sidomos në Ramazan dhe me shkujt jam pak në të aspektin harrojnë kuzhinën hapur, frigoriferi dera e hapur. Ne vajzat ose zonjat anviset jemi më të kujdesshme, domethënë dëshirojmë pak më në vit gjërat. Por gjithsesi mbi gjitha është ajo çfarë dështrohet në tavolinën tuaj. Edhe shpresojmë të gjithë familjarisht keni pasur këto ditë një Ramazan të lehtë, iftare të këndshme familjare. Shumë ndryshe nga vitet e kaluara, përderisa nuk ne lejohet të thrasim edhe të shkojmë në për familjar, po shpresojmë të jetë viti i fundit duke gjithmonë duke u lutur dhe shpresuar për ditë më të bukura dhe më të mira. Do thotë sot receta nuk ka të bëjë fare me furrën. E shpjegon jo, edhe mundet mishtri. Edhe e njëjta, po mos bëhemi kështu monoton me fura, kjo mund t'i lëjë një luksus vit. Do t'a ndezim edhe këtë pjesën e dytë, do të shkojmë, do t'a bëjmë një bechamel sos. Sosi më i thjesht në kuzhinë kjo është. Ta shohim që këtë shoqin. Gjithmonë kam pas probleme me këtë. Me sa i përket Ramazanit, më thëmë, nga këtë reguar si staf mënyrat të ndryshme gjatë pritjes e iftarit, nga vetë përvoja, dhe më thëmë, që ka uftuar në për disa vende dhe të regon të disa histori, disa mënyra interesante, se si e presin iftarin, dhe ishte e bukura e pjesa që më tregojmë duket në Bosni ose nëse zgabohet? Po, në Bosni ta tregova, ishte një rast, po të va tregojmë edhe shikuesve, sot e kësaj dite ka vise ku iftari të ne zakonisht thire, zani, kalen, kandilat edhe fmi, vrapojnë asi, në Bosni topi kriste. Edhe këtu ka pas një top, këtu jo në shkup si di, për shkupin nuk flasë për në të to, ka pas një top në kala, të kalaje, të tovës, ka krisë edhe. Shqip. Ka, gjdo vend të ka. Pjesa e tupanit, për shumë në flasë vetë. Tupani ka qenë më tepër për syfyr. Po, tek ne edhe për syfyr, edhe për ifta. Edhe unë e për po. Sot e kësaj dite në për katundet, në për fshat në ka, tupana, bom pak shumë që njëzit, jo shumë, po. Një atmosferë tjetër e jetë. I thirë, njëzit hajdeni në greuni. Më falë një dëtër. Është syfyr. Po tek ne akoma vazhdojnë. Do më thënë edhe në qytetin e Strugës, e janë me lagje edhe dalin djemë të rjo organizoa, edhe thirën, do më thënë, zhvashkojnë me tupan. Edhe për iftar, por shumë i retha, kuzhinieri, do më thënë, më karakteristika është pjesa e syfyri. Më kujtojtë kur kam qenë e vogël, do të thëtë, s'di, fëmija si është. Andër e kisha, ta dëgjoj të mdali gjumi, ta dëgjoj lodrën syfyr. Kam qenë atë periudhën e dimrit. Shpesh për shembull nanat tona i kalzojnë gjumi edhe shpejt e shpejt. Ka pas edhe asi momente në kujtohen. Edhe që ka qenë mu tupani që nga ka asi. Pa tjetë. Shpesh ka ndohet edhe ju zonjat. Veçanërisht nanat tona kam pas më tepër. Më të mundim që me ka qenë
për shembull teshat i kanë lajt në dorë, kanë pas edhe lopë në parahër, edhe sent, kanë pas shumë më tepër. Angazhime, absolutisht. Mos tujni se jam lopë, normal edhe ju lodheni, po për dallim prej juve, ato nuk kanë shkuar. Sot më duket presioni psikik është më i vështirë, si një familjare. Po, është jeta më me stres, është më dinamike. Më dinamike. Ndërsa atëherë puna fizike ka qenë më e lehtë. Sa do t'i shtojmë një luk kryp të izvorit të Himalajës, që kemi këtu? Biber të zi. Edhe do të alon. E me mëlmesat sot si e? Mirë, nuk do të bëj, kjo nuk kërkon edhe aqë mëlmesat, mund për shembull kjo duron pak origano, që do t'i fugi. Basi ma kujtove, mund të edhe nane dikush, nane, majdonos pa tjetër, do t'i hudhi majdonos pa... Basi, që do t'i hudhi pak origano, se i kam dërmen t'i ve edhe pak pire domateve, me njëherë mund t'ja hudhim që ajo të shkrihet e poshtë, ku e kemi atë pire në domateve. Ta merë një... Që këtu kjo është për pjesën e dytë, do t'a bëjmë një si shkrije gjalpa. Do me thonë piret domateve, ta shkrit në barit prej sasisë. Unë do t'i vej një dy lukë, do t'a lonë që këtë lukën shkrije, të ajo mos në shkonë. E kjo recetë më fale për mindë, për sa persona e parashikon? E tash më varet një sasi e smishit, unë e kam para pa për 4 amat bosh me kështu, t'jenë të mbushura. Pa, si për Ramazan. Mua më duk pak si shumë. Se në basë Ramazanit, kjo bënë edhe për 6 persona komot, komot. E hapër kësaj mund bënë edhe ndo një orisë, ju zonja, ja shifën një do të largojmë pak që këtë, ose hishë nuk e largojmë, që këtë kemi një dy lukë, mjellë, perfecto. Do me thonë, shkojmë ta bëjmë një bechamel sos. Që këmë duket e vogël, do të më hupe. Ajde, do ta bëjmë me çikat. Thash. Do t'i, kësaj do t'i shtojmë edhe pak vajrulliri. Do me thonë, dy lukë, mjellë, dhe ta marim, ju kam të regu disa herë, duash, t'ja ndalim që ta zhvruin, mos në digjet, e te bechamel është si te halën, kur e pregaditin zonja, kur nisti vjerë era, atër mund të dve prym, do t'ja ndali pak vrullin, mos në digjet kjo. Tani deri ku jemi me këtë pjesë në sosit? Basi, u fërgu mirë, mjeli, gradualisht ja hedhim qumështin, si që thash 2 decilitra qumësht, kjo do të më trashet dal nga dal, dal nga dal, po nëse duhet do t'i shtojmë edhe pak asi, për këtë sasi, edhe pak qumësht nëse në më trashet tepër, që aty e kemi qumështin, që arvoj me lonë në zije. Në ndërkohë këndej pjesa tjetër duket mirë, për mrekulli. Ajo. E kemi lënë në një zjarr pak më të ulët. Fu, sot po jam ende në dilemë. Unë mund të ndroj çdo moment. E kam thënë edhe herëve tjera. Pishman Haxhia. E kam thënë edhe në emisione të tjera, domethënë është interesante se pak para se të fillojmë i themi, ha kuzhinier, çfarë ke përzgjedhur për sot edhe na tregon. Po do bëhet që në sekond fundi, duke qenë kështu në transmetim, e ndron krejt, po i shtoj edhe këtë, po e vendoj në furrë ose e ndryshon, domethënë. Inspirim momental. Kush thot se kuzhina nuk është art? Absolutisht e kemi thënë ja, disa e. Do të shtojmë se çift të trash pas si tepër, po po. Po gjithmonë aty e kemi. Hollus domethënë qumshin e përdorim, dakor? Qumshti është. Pjesën e kuzhinës a do e trashëgojsh në familje nga djali, nga vajza, diçka kështu me merak? Interesant, djali kur ishte i vogël, shumë i vogël, kishte që të eksperimentohet, donë të vetë bëhe. Sa e gjenë të shansin, hynë të në kuzhinë, bonë të diçka. Edhe për herë masil të babashik provohet këtë. Me të vërte,
Thusha, ku e ti, mandej nisin rrugë tjetër, po dule hajrit edhe ajo. Në më thënë, nuk e ke pjesën e kuzhinës, jo? Po, jo. Definitivisht jo, ma. E vajza? E vajza, bën. Pregaditën edhe atë interesant, bukur pregaditën, ushqimet. Po, ajo i përcjell në për internet, në për jetet sociale, specialitetet, veçanërisht ka Turqia, ka disa receta interesante edhe në befason, do një ditë tot, i thot mamit vetë ri, sot unë e voj drekën edhe presim diçka të re. Jemi mësu, diçka e pa provume, në basi, kuzhina nuk ka fund. Absolutisht. Po, qëfar është, asi din të kombinohet, din ka sens për kombinim. Mirë, tek vajza po, mirë që në ka puna e kuzhinës, se edhe përgjithësi, do thënë vajza e kuzhinjerit, nesër, si thona, se jo, fjallet dhe të ka pas shansa, se përseri them, unë nuk gatoj në shpi. Nuk gatoj. Shka, u, gaton, shoqja, i bon, mirë. A merë shumë kritika zonja nga ju, jo, si jo, kuzhin? Jo, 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 a? Jo. Që të thot i bje zonja tjetë më e mirë kuzhinjera të? Nuk është, asi, është edhe ajo një pjesë e edukatës burit, në njerë edhe të unë nuk qëllon të ke fundit. Përzirje balkanike, do me thonë, mërmesat të përzira, prej izvorit Eurozacin, edhe pak do t'i hudhi, do të vazhdojmë të përzim, basi kemi kohë edhe nuk shpejtoj, do me thonë. E pat që atë gjithmonë, do me thonë, qëfar dole specialiteti gatun, pat që në tavolinë? Po, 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 për Ramazan, nuk është, nuk diskutojmë bile për pat. Hajtë sonë të mbas programit do të vaboj edhe një pat, enkas për ne. Pat që të tove, po, se po, po e lavdëronë shumë burrët me këtë pjesën. Por gjithsesi çdo krahin, çdo pjesë, çdo karakteristikë kuzhinës është e bukur, sidomos ajo ndërthurja, gërshëtimi i recetave, shtrimi i tavolinës me ngjyra që thon. Po vazhdojmë shojmë biber të zi. Kjo le të vazhdon le. Këtë rast, do të dalë jashtë kuloareve, do t'i hudhi edhe pak, pak kashkaval. Kemi Tash? Një kashkaval të nisët president. Kashkavalin kemi... nëse i gjeni do të thotë recetat e kuzhinjerit ton, kashkavalin hudrën mos e largoni nga kuzhina. Po, është pjesë pashmangshme e kuzhinës. Do me thonë një 50 gram, do t'a shohësh e ndronë shien, i jep një shie shtesë, që kështu, edhe një dyja si. Kësaj do t'ja ndalim vrullin, ose mund t'ja ndalim edhe krejt mo. Kjo është... Një shqita. Edhe përzirje permanente. Do me thonë, vetë, njëna dorë vetëm e përzim, nëse do një pak okra të bëhaj. E tash, presim dhe risat në shkrijet kashkavalli edhe dhe të bëhat pak si. Ja, shikënin, si duket kjo, kashkavalli e më trash edhe pak, po si kjo është e langshme, ta shperimet e kanë lëshu langi, do t'ja shtojnë kësaj veç mos në del sipri, edhe do të mundohet, do të mundohet, pak më e, super, do të mundohet, ta asim, po, ndë jam i mendimit akoma është, po, në fur, ndoshta, ndoshta do të merë një shije shtes. Do të thotë, që nga fillimi i emisionit të sotëm, e paralajmëroi se ka përzgjedhur një recetë që do i largohet, do të thonë, do na shkaloj furrën. Mirë, po tash gjatë minutazhit të emisionit ndruam mendjen, edhe prap nuk jemi të vendosur deri në fund. Asi. Dhe ne me kohë e shef çfarë është më mirë. Ne këto gjëra pak si te për këshu eksperimentet me nisë për në të nxerë edhe me qitë në fundë, dhe më thonë, e kemi matë të vështirë. Kjo një tavë, ta shojnë më do të nxenë këtu, po, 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 komo do të nxenë, hajtë nxenë në diqka. Çdo rrugë e vështirë e mundimshme,
E ka atë lezetin më të mirë. Ta shëndruam dhe dalim të psi në tavë. Po, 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 gjithsesi, ja. Sa shkon, ende ma te përbindem se duhet të ju e kjo. Okej, okay, dakor, dhe ju jeni ta shpjesa e kuzhinës për gjithësia juaj. Është pak, kërkom pak angazhim ma te, për ta shohim furën deri ku e kemi mund të veprojmë, çfarë do të bëjmë? Hajde, shkojmë në furë. Hajde. Hajde, bismillah. Kjo pak ma je fërë, ndiko. Rrugën të shpëndaj mi. Duket fantastike, ha? Ja, shifeni. Kjo fura do të bëhe, do të shohësh. Do t'i jepni. Këtu stafi televizionit nuk i shikoni ju se janë bas, sy e vesh, mos kujtoni se janë tek gjërimi ju, sa janë tek gatimi edhe na për pjata. Të gjithë. Të hekman është, ta që do të mundohemi këtë ta shpërndajmë. Dakor, do më thënë e hedhim si për komplet. Po, po, po. Mos më thuaj që prapë ka qka dhalë dë nëzirë si për. Po mundet, mundet, shifë. Kashkavalli asnjëherë nuk është i tepër. Asnjëherë, as hudra të krecetën. Po. Vetëm se personat me tension të ullet, e them sinqerisht, me recetat e mirë shriton, duhet bëj pa kujdes në përgjysmimin e hudrës, se atëre shkon pisk puna. Se e të pram pak me hudrën, me shumë respekt edhe unë dua, unë për vete me tensionin jam gjithë më poshtë, edhe kur qihja gjatë hudër e përdorte në për receta, u nga bita. Shqipt, dhe ta tregoj rast ma matë freskët. Që tu e kemi një shok, një mikë, i dhe më veshë, thash që ta shta bëj një barë për veshë. Mora i griva do hudra, i hudha edhe pak origano, për ato që se dine edhe origano e është një antibiotik i mirë. Do ta them një profesor, para disa javëve, e në të gjoja një profesor universitar, një doktor profesor, sërp, thot të atë që nuk arrit ata shëroj me antibiotike, shërova me origano edhe me hudra. Pa, shqip, po është antibiotik natyral. Dakor, dhe më në konsumim e ke fjallin e ka konsumuar. Ja bona, asi i hudha pak vajulliri. Dakor, origano edhe qëfar të më fa? Edhe hudra. Edhe hudra. I griva më shumë hi. Po, imë, mund edhe këtu ta vësh, edhe i hudhish pak në vesh. Në vesh? Po, po, direkt si me i dharë antibiotik në vesh. Po, antibiotik i nuk është kurgjë o tjetër përvecet pasaj. Po, antibiotikin e marim në përmjet barnave, e ka indikacione, çdo bar ka indikacione dhe kunder indikacione. Për shemë, nëse të bënë, diçka bënë edhe një. A kjo mënyrë është shumë e shëndeshme edhe nuk mund të keshë da. Qarë, do t'i hudhi pak kryp speci kësaj. Edhe për kolorit, po edhe për shije. Kështu tava duket, të themi kështu, ajo fjalla populore, e hanë syri, ha? Po, i hikëm asaj, originalit. I hikëm, ha? Po mendoj se këtë ta kishë provuaj pronari i Brighton Beach-it, me sigurit do të apërqenë të matë e për pak qëkët. Po, a do ingelet emri tash mbretrora, po jo? Jo, dilmi, a i shtojsh diçka, a i a hekish diçka, edhe soset... E ndroj emri, reqeta nuk është mbretrora. Një gjysë more në furë. Dakor. Ndërko mund të shkojmë të kërkojmë një shkëputje publicitare, shihemi mbas publicitet. Dakor, publicitet atë.